Nga data 2 prill për e orës 5.30 të mëngjesit dhe më datën 4 prill në orën 5.30, pikat doganore greke në kakavi, tre urat për dhe qaf bot saran do të jenë të mbyllura për shkak të protestës nga sindikatat greke. Policia njofton se nuk do të lejo të qarkullimi atomjeteve, autobusve dhe kamionve. Do të lejohen të qarkullojnë vetën këmpsorët, papagaje dhe atomjetet që do të kene emergjenca shëndetsore. Policia e shtetën në njoftim zyrtar deklaron se të gjithë qytetarët dhe dretuasit e atomjeteve që kanë planifikuar në drejt në Greq. Në këtë periudhë kohore, nëpërmjet pikave të kalimit kufitar Kakavi 3 urat përmet dhe Qafbot Saran, të përdorin pikat e tjera të kalimit kufitar për në shtetin grek. Me qëllim mos krimin e konfuzionit në këto pika kalimi, policia e shtetit deklaron se kërkon mirë kuptimin e qytetarve dhe të të ato mjetëve që janë të interesuar për e të leviz në dërtim të greqis që të ndjegjë në dhuzimet e policisë shtetit. Po ashtu, policia njofton se është në kontakt të vazhdueshëm me autoritetet policore greke dhe do të ketë njoftimet të tjera për shdo ndryshim, si dhe në rrasë do të ketë blokim edhe në pikën kofitarët të kapshticës.